brenda po pasrohen, por shenjat e krimit janë të dukshme qysh jashtë. Në derë mbetën vrimat e plumbave që u shkrepën edhe brenda këtij lokali, ku mbeti vdekur 39 vjeçari NL, e u plagosën të paktën edhe 3 të tjerë. Persona me maska kanë hyrë në lokalin i cili funksionon vetëm gjatë orëve të natës, duke shtënë me armë zjarri, si pasojë të cilave u vra djali i pronarit, derisa u plagosën edhe disa të tjerë. Plani merr vesh nga burimet se në fakt plag nga plumbat mori edhe njëra nga valltaret e këtij lokali në Runik të Skënderajt, e cila nuk pranoi të mjekohet. Tmerrin e orëve të para të sajnëtës se përjetoi edhe një dëshmitar që rrëfen se i dyshuari nuk pati cak. Ka një person kashtin me kalashnikov ku i maskun, edhe ka pas një okne të shtrisë bëho me lora. Kashtin drejtim të njerëzve, pa morë pasysh, ku shukon që okon. Personi po që është rrëku ku kon kamarieri. Si pas klientit e lokalit, a i që shtiu drejtyre nuk qej vetëm. Do më honë mërë në derë, u hivisht një përstën, tjetëri ku jashtë, tjetë që e kanë po, kanë po, tjetëri njashtë, ata që janë go drejt me derë. 5 minuta, na nuk kena gudzu mu qu pe veni heq, do më honë nuk e dim se me qka kanë qenë, a kanë qenë me vetura, a kanë qenë komë. Njësoj si dëshmitarët, as organet e rendit ende nuk ka rritën të identifikojnë të dyshuarit. Ndërko, njërin nga tre të plagosurit që u dërgua për trajtim në ÇKUK është në gjendje të rënd. Është bërë amputimi i pjesës në ngjyrë të këmbës. Pacienti është akoma vazhdon në gjendje të rënduar, është intubuar, është në respirator. Klani mëson se familjarët fillimisht kanë hezituar të miratojnë amputimin. E të plagosurit të tjerë janë në gjendje më të mirë. Lëndimet kanë qenë në ekstremitetet e poshtme, lëndimet kanë qenë serioze, mirë po parametrat vitale të pacientëve janë stabile. Në familjen e të vrarit nuk kanë pranuar të deklarohen në lidhje me rastin, derisa në atë të dy të plagosurve prapa kamerës thanë se dy mërgjumtarët nuk kanë pasur ndonjë problem me dikë.